Duhet të rrim Edi Rama. Jo, absolutisht. Edi Rama dhe Saliu janë... Të themi gjë. Edi Rama dhe Saliu janë bërë çift. Janë çift. Janë një çift i cili të përkasin historisë. Saliu është sigurisht më i vjetër, në moshë, dhe në vitin pushtet, Edi Rama është po aq mbas tij. Që nga viti 98, që nga viti 98, ka qeverisur çdo ditë, nuk ka dalë ditë në opozitë. Unë vetë jam që nga viti 2005 në opozitë. 8 me Partinë Demokratike, apo jo? Dhe 3 me... Dhe 3 me Rilindin. Më gjeni një opozitar me më shumë ditë opozitës se unë. 11 vjetë. 11 vjetë. Nësë du të merë me këta dy. Pra shqiptarët nuk mund të këthejnë më aske Rilindja, aske PD-ja, aske LSI-ja që është plotësus të këtyre. Pra naj një arsye më shumë, që bashkë me shumë miqë, ke menduar që gjithë këtyre të elektorate jetim, jetim. Sepse unë besoj se sot, e dikush partia më e madhe në Shqipëri? E beson dot? Ta themu? Partia të varfër. Partia të pak naqurve. Pak naqurve. Nuk them vetëm të varfër, pak naqurve. Me sondazh, me statistikë, me prekje, me nuhatje, me shqisme, çfarë duash? Shqiptarët e pak naqur... Kështu ka qenë gjithmonë. Nuk ka qenë kështu. Jo, nuk ka qenë kur kështu. Nuk ka qenë kur kështu. Shqiptarët e pak naqur sot janë mbi 30%. Këta janë njerëz të cilët nuk do të donin me dëshirë, votonin as Rilindin, as PD-n, as LSI-n më. Do donin të gjithë bashkë një mundësi të re. Unë bashkë me shumë miq, përpiqem me librin të japim të mundësi. Sigurisht mbetën në aftësinë edhe në talentin tonë për ta bërë. Po ne do përpiqemi të japim shqiptarëve një adresë tre elektorale me bindjen se nuk mund të kthehen mbrapsht dhe nuk mund të votojmë me tre partitë të pasurve dhe tre partitë vjetra, se kjo është më e rëndë. Më mirë të jesh me të pasurit sa të jesh kaq i vjetër edhe kaq i dëmshëm sa janë këta tre.